Edwin PPP Maska dhe Ndrikull Hajni Maska, me testimin e kufizuar që është në kundërshtim flagrant me direktivën e OKB-s, e cila urdhëron vendet anëtare të bëjnë testim, vazhdojnë testimin e kufizuar. Ndërkohë, është faktuar se vetëm karantinimi ndon se i domosdoshëm absolutisht nuk mbron dot pa testimin e gjerë nga përhapja e epidemisë. Ata me këtë qëndrim po infektojnë dhe sëmurin çdo ditë me qindra e qytetarë të cilët në kushtet e një testimi të gjerë do të mund t'i shpëtonin infeksionit. Ky është një krim i vërtetë me të cilin, duke mos i zbuluar të infektuarit, të bëjnë të mundur që ata çdo ditë të infektojnë të tjerat. Këtë qëndrim Edwin PPP Maska dhe Ndrikull Hajni Maska po mbajnë sepse ata për 90 ditë nuk importuan asnjë test dhe kur filloi epidemia kishin vetëm një sasi të kufizuar testesh. Testet e porositura para një jave duan kohë që të vinë. Për të justifikuar qëndrimin e tyre, dyshja Edwin PPP Maska dhe Ndrikull Hajni Maska mashtrojnë në mënyrë të paskrupullt shqiptarët, duke deklaruar se testi masiv krijon kaos apo se këtë nuk e bën Finlanda. Dënoj me ashpërsin më të madhe këtë qëndrim, që zmadhon çdo ditë më shumë infeksionin dhe sëmundjen nga COVID-19 dhe kërkoj aplikimin e testimit të gjerë në përputhje me direktivën Organizatës Botërore të Shëndetësisë.